duke u largu Ibrahimi a.s. me zemër për pletë malë. Gjë që një vëzër, këto vetëm me dëgju këtë ngjarje në mbërthejnë emocionet. Vetëm me dëgju e me lexu të mbërthejnë emocionet. Para me ndonë me përjetu një ngjarje të tilti, nëse ti e prindë. Lëse e bashkëshort, nuk është të letë. Dhe Ibrahimi a.s. Dukë kurila, ty e cë ty u këty, ko pas kohë e këthej ke krytë. Ndjenja, dhimët, dhe e bëri një dua, të cilën Allah e ka regjistru në Kur'an, Rabbena inni eskentu min dhurrijeti, o Zotim, une i lash pas ardhësit e mi, familjen time, dhurrijetin tim, bi wadin ghejri dhi zara, një lugin, një vend, kusko, as pem, as druj, as të mbjellura, inde bejtik el muharrem, po i lash pran shtëpis tënde, në fqinësi të qabës. Rabbena li yuqimu s-sala, o Allah, bën që prej familjes time, të këtë të atil që e falin namazin. Në gjani, apo e sheni që që ka përpilu lutjen, po e len një femër, një gru, me një fëmi djepit, amanet Allah, kur kush aty që? Hiq! Po shiqoja duan, shiqoja duaja Ibrahimit, qëfar kuptimit më dhaja i ka? Rabbena li yuqimu s-salah, o Allah, bën që familjarët e mi tjenë prej namazlive, fej'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, një lutit bën që këtu të falet edhe namazi jashtë familjarët mi edhe njerëzit tjerë. O tash që thot, o Allah, bëj që zemrat e njerëzve të jenë të lidhura për çopën. O Allah, bëj këtë vend që zemrat e njerëzve të jenë të lidhura me çopën. A ka zemër të muslimanit që nuk është të lidhur për çopën? Ju që s'keni qenë ma heret, edhe ju që keni qenë ma heret, ju që s'keni qenë ma heret, besomni kur keni me pa për heret par, Bejtullahun, qabën, me sy, nuk keni me mujt me i largu syt për i qabës. Se qabja ti tërhek, si kur magneti që tërhek, dhe më thonë, se kjo është duaja Ibrahimit a.s. Allah ja ka pranu duan, Ibrahimi ka thonë, fejgjel e fide të minën nësi të hui i lejhim, o Allah bëri që zemrat e njerëzve të lidhen për qabën. Zemrat e njerëzve ta dojnë qabën, ta dashurojnë qabën. O rëzukuhum minë të themarat, bëje këtë vend për pletë me bereqet e me blok. Qonë këtë vend bereqet? Leallahum jeshkurun, e nëse krejtë këto mirësi e begati ti ju jep, atër e ndoshta robrit e tu do t'jenë mirë njës dhe falendrus ndajteje.